Do të rikthehet në Big Brother VIP, Ilnisa ngre dyshime me postimin e fundit. Në spektaklin e sotëm pritet të ketë surpriza për disa prej banorëve. Meritoni ka shprehur shpesh mungesën e partnerës të Ilnisa dhe duket se kjo e fundit po përgatitet ta surprizojë. Të paktën këtë la të kuptoj në postimin e saj në Insta Story ku shihet teksa udhëton me makinë me videon e shoqëruar me mbishkrimin "Ajo po vjen". Prej disa ditësh Ilnisa ka qenë në Sarand ku ka pushuar, ndërsa sot nuk dihet nëse do rikthehet në shtëpi si banore apo për të surprizuar Meritonin.